Rrjeta politike ditën e sotme ka nisur vrullshëm me mbledhjet e grupit të Partisë Demokratike me konferencën e kryetarëve, e cila ka përcaktuar në një farë mënyrë rendin e ditës për të ardhmen e zhvillimeve parlamentare. Për gjitha ato do të them një komunikim të drejtë për drejtë me Eksyla Sheun. Eksyla, të përshëndes. Paraprakisht e nisim me mbledhjen e Partisë Demokratike, apo jo? Kemi pasur edhe një deklaratë të shkurtër të kreut të grupit parlamentar të zotit Bardhi. Nëse do të bënim një përmbledhje, çfarë prodhoi kjo mbledhje? Ilir, e vërtet, në fakt ky 2 shtator ka qenë i vrullshëm për politikën, pasi me nisjen e sesionit parlamentar ka nisur mbledhjet respektive edhe nga dy grupet më të mëdha parlamentare. U ndodhëm në selinë e Partisë Demokratike, aty ku prej më shumë se 30 minutash ka përfunduar mbledhja e parë për sezonin e ri politik në drejtimin e Gazmend Bardhit. Për 90 minuta deputetët janë njohur edhe me gjithë aksionin opozitar në parlament dhe politik. Menjëherë në fakt pas kësaj mbledhje ka qenë Gazmend Bardhi i cili ka nxjerrë edhe disa detaje për mediat në këtë mbledhje me dyert të mbyllura. Një nga pikat në të cilat është diskutuar është se opozita, saktësisht Partia Demokratike, do të ketë një moto sipas të saj do ta udhëheqë aksionin parlamentar dhe politik, nuk ka zgjidhje pas zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ishte kjo fjali artikuluar her pas here nga Gazmend Bardhi përpara mediave në aksionin parlamentar dhe politik që Partia Demokratike do të ndjek. Nga ana tjetër, pritet që gjatë këtij sesioni parlamentar të ketë disa kërkesa për interpelancë nga opozita për kabinetin qeveritar apo edhe kryeministrin Rama për çështje të ndryshme, një ndër të cilat në fakt është depozituar në kuvendin e Shqipërisë dhe ka të bëjë me mbetje toksike dhe do të realizohet në datën 12 shtator, atëherë kur do të zhvillohet dhe seanca e parë normale me një rendite e parlamentit, pasi ditën e sotme është vetëm seanca e parë e parlamentit për sezonin e ri. Ndërkohë, nga ana tjetër, opozita pritet që të ketë edhe disa kërkesa për komisionet hetimore. Dy nga çështjet i zbardhi vet Gazmend Bardhi, një prej cilave është një kërkesë e aleancës për teatrin sa i takon çështjes së teatrit kombëtar për ngritjen e një komisioni hetimor, por nga ana tjetër edhe një komision hetimor është diskutuar sa i takon çështjeve të pronave publike, përfshir edhe pronat e kryeministrit Rama në Bregdetin e Jugut. Kto ishin dy pikat për komisionet hetimore dhe çështjet që Gazmend Bardhi zbardhi për mediat, por siç tha ai do të ketë edhe të tjera në ditët në vijim, të cilat do të hartohen nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Ndërkohë, nga ana tjetër, hodhi poshtë zërat se të ketë patur kërkesa nga deputetët brenda mbledhjes së parë të zhvilluar ditën e sotme në selinë e Partisë Demokratike këtë shtator për protesta. Ndërkohë, ajo që u vure ishte se në ndryshim nga herët e tjera, një antare ju ribashkua mbledhjeve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, kanë fjalën për zonjën Jurida Tabaku, e cila në daljet publike e ka artikuluar që është gjithmonë pjesë e Partisë Demokratike dhe grupit parlamentar, por fizikisht që nga koha e bashkimit ajo nuk ishte parë në mbledhjet e grupit parlamentar për të marrë pjesë, e ditën e sotme ka qenë pjesë, ka refuzuar fillimisht në hyrje të selisë Partisë Demokratike për të folur, megjithatë në dalje ka dhënë një koment të shkurtër duke thënë se un jam me Partinë Demokratike dhe grupin parlamentar dhe rëndësishme është që kjo forcë politike të fitojë zgjedhjet. Kjo ka qenë gjithçka që ka ndodhur në selinë e Partisë Demokratike, më pas deputetët janë larguar e do të rikthehen në kuvendin e Shqipërisë në orën 17 aty ku do të zhvillohet edhe seanca e parë plenare. Ndërkohë, nga ana tjetër, siç thie përmendë Ilir, në kryesinë e kuvendit po ashtu ka pasur edhe dy mbledhje të tjera. Fillimisht ka qenë grupi tjetër parlamentar më i madh, ai i Shumicës Socialiste në drejtimin e Niko Peleshit si kryetar grupi parlamentar, një mbledhje e cila ka zgjatur vetëm 30 minuta dhe fokusi ka qenë te prezenca e deputetëve dhe ministrave në seanca plenare dhe aktivizimi i tyre. Është kërkuar që të mos mungojnë, por po ashtu të jenë edhe aktiv. Nga ana tjetër, një tjetër çështje e rëndësishme me nisjen e sesionit parlamentar, por po ashtu edhe një vit të rëndësishëm elektoral, është komunikimi publik ndaj edhe Niko Peleshi në vazhdimzi të ritritit të së dieshme nga ana e kryeministrit Rama me qeverinë, por edhe një pjesë të eksponentëve kryesor të Partisë Socialiste që kanë funksion e rëndësishme në kuvendin e Shqipërisë, e ka përsëritur ditën e sotme dhe ka kërkuar nga deputetët dhe grupi parlamentar një rritje të komunikimit publik. Këtu e kanë fjalën për komunikimet publike në daljet në media apo edhe në rrjetet sociale, dy nga pikat
kryesore, ndaj dhe pritet që brenda kësaj jave, përpara datës 8 shtator, kur do zhvillohet edhe Asambleja e Partisë Socialiste, të ketë një ritrit me grupin parlamentar të Partisë Socialiste, por ende nuk është vendosur data se kur do të mbahet. Ndërkohë, po ashtu në kryesinë e kuvendit është zhvilluar edhe konferenca e kryetarëve, e cila ka miratuar kalendarin 3 javor të punimeve. Pritet që seanca e radhës pas ditës së sotme të jetë në 12 shtator, aty ku do të ketë diskutime dhe do të votohet për mandatin e deputetes Olta Gjaxhka, sa i takon pikërisht nëse do të dërgohet apo jo në gjukatën kushtetuese për qënë ky institucion që ta shqyrtoj mandatin e deputetes socialiste, dhe nga ana tjetër pritet që po në këtë datë, në datën 12, zhvillohet interpelanca e pranuar nga majoranca e kërkuar nga opozita për çështjen e mbetjeve toksike me kryeministrin Rama. Një kërkes urgjente për interpelancë urgjente, megjithatë nuk dihet nëse do të jetë vetë kryeministri që do ta zhvillojë me opozitën këtë interpelancë apo do t'i delegohet një prej ministrave përkatës, apo në këtë rast kur kemi pasur çështje të tilla, ka qenë ministri i shtetit për marrëdhëniet me parlamentin që ka zhvilluar atë. Këto kanë qenë tre mbledhje të cilat i kanë paraprirë sesionit parlamentar që siç tash nis pasdite në sotme në orën 17 dhe do të jetë një seancë jo shumë e gjatë, kortezie më shumë duhet thënë, ku fillimisht fjalën do ta ketë Elisa Spiropali, sekretare e kuvendit, ku do të jap mesazhet e saj në nisjen e sesionit parlamentar, e nga ana tjetër një fjalë gjithashtu do të kenë edhe katër kryetarët e grupeve parlamentare. Po, Aksiola, seancë e shkurtër e drejtuar sigurisht nga kryetaria e re e kuvendit, zonja Elisa Spiropali, një seancë le të themi hapse i këtij sesioni parlamentar. Sipas informacioneve, Aksiola, nuk e di nëse ke më shumë për sa i përket një proteste të banorëve të Thumanës, do të zhvillohet ajo përpara kuvendit ditën e sotme? Paralelisht me nisjen e sesionit parlamentar, jashtë ambienteve të parlamentit, do të ketë një protestë, siç thiet, paralajmëruar nga banorët e Thumanës, në fakt banorët e zonës që preken nga rruga e re, e cila prej disa javësh vënë funksion edhe të qytetarëve, kanë protestuar pranë zonës së tyre për shkak se preken drejt për së drejti dhe kërkesat e tyre ne i kemi përcjell vazhdimisht në protesta të cilat janë zhvilluar pas dite, por në ndryshim nga herët e tjera, ndoshta kur zëri i tyre nuk është dëgjuar në vendin ku ka zhvilluar edhe protestën, ata kanë menduar që ta zhvendosin këtë protestë pas ditën e sotme në parlament, ndoshta me shpresën se duke qenë më afër fizikisht, zëri tyre do të jetë më i dëgjueshëm për ligjvënësit nga njëra anë, pasi do të jetë njëra nga hyrjet e deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë për të marrë pjesë në sallën e seancave plenare, por nga ana tjetër edhe për tu pasqyruar nga mediat. Nga informacionet që ne kemi, pritet që paralelisht me seancën plenare të zhvillohet edhe protesta e paralajmëruar nga banorët e Thumanës.